Ok. Mirë se vini ke surat i bukur. Ta shi fillojmë me siero hidratante. Ndërkohë që unë po provoj një make-up. Ta pak pik, po unë kam nevoj për shumë. Ua. Vet. Si strano. Masajoj mirë. Ua, rishita, që ka e mirë. Sero, sero. Po pse po provo make-up ti tash? Po do e fshimoj, po provoj vetëm të pjesën këtu. E bëra me hidratant edhe me këtë. Me serumin. Shumë i mirë ky sero. Pita vaj edhe ke qafa se nuk duhet të harojmë qafën. Sa i mirë që un ka. Do provoj edhe pudrën. Ok, po më pëlqej ka shumë. Kam thënë shumë herë profet do provoj të shkoj punë. Ah. Fytyra ime përfitoni nga këto masazhe. Përfitoni. Merrni. Gjith. Këtë po e marr pran. Ke kështu pjeka çilje ti? Palos çilje. Ka dea ashtu. E, po se ka këtu qesën? Në sketi, ja? Ore, qa janë të miza, ka shtë më dhaja. Se se përdorë. Ta shi. Ta të thëmë shumë. Shikoj më të kamera tje, së më varë fare. Unë do vazhdoj se s'me intereson. Kam kam shumë pika këtu. Ti shumë? Pipa? Aty këti unë kam të hunda. A e këmë da kemi në qizë? Të hunda kam unë, edhe këtë poni këtë e kam pastruar. Shëfë përre se të vje e kam bërra të pastrimit. Dhe këtë e shë? Që duke në vrimat? Po. Poret, vrimat. Po, po. Këtu kam unë da kërështë. Vazhdojmë me kremin. Kremi hidratante. Unë vetë lajë fëtyrë njerë. Dhe, okej, të lajë njerë të tëmbët. Dhe erda. Të vetë marrë një përshqyrë. Ja fik dritat. Bo. Krisi, jam fik dritat? Por do? Jam fik dritat? Jo. Oh, super.